أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. متفتاد فلندريمي تقنبتم الله سبحانه وتعالى أتا فلندريم دبريدي فالدندين كركوين Ata të cilin Allahu subhanahu wa ta'ala e ka uzuar nuk ka se kush ta humbë. E ata që Allahu e ka humbur nuk ka se kush ta uzoj. Dëshmoj dhe deklaroj që vetëm Allahu i vetëmi dhe pashok është ai që e meriton adhurimin, dhe se Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam është rob dhe i dërguar i Allahu të azza wa jalla. Në të ligjerat, me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala, të shërojt të flasim për një mirësi të madhe, e cila ka ardhur të këne. Dhe kjo mirësi është mirësia islamit. Por nuk kërkoj të qëndroj thjesht në mirësinë e islamit, por kërkoj të theksoj disa sakrifica prej të cilave me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala u bë e mundur ardhja e islamit tek se i cili prej nesh. Dhe përhapja e kësaj feje ati ku ka shkuar dita dhe natë. Allahu subhanahu wa ta'ala thot në Kur'anin Kerim: "Wa la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im." Dhe atë ditë ju do të pyeteni për na'imin, për mirësinë. Mirësia më e madhe që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka dhënë njeriu është ullëzimi i ti, pra flasim për besimtarin. Pasi ishte në rëzirë, erdi në dritë me lejën Allahu subhanahu wa ta'ala. Pasi ishte në dolarë, në humbje, erdi në ullëzimi nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është mirësia më e madhe. Në çdo fushë të jetës, njeriu po nuk arriti të kuptoj se ajo mirësi qka i e ka, se si ka arritur të ka i. Nëse nuk arrin të kuptoj formën e ardhjes të kësaj mirësie në jetën e ti, nuk është në nivelin e duhur të falenderimit. Nuk e realizon falenderimin dhe Allahu subhanahu wa ta'ala pra të mirësi qka e ka. Është mirësi e madhe udhëzimi në fenë Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa dyshim që bëhet fjalë në atë rrugë që ka qenë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam në sunetin e Rasulit sallallahu aleyhi wa sallam. Fragmente
të cilat ishin shkaqet kryesore për ardhjen e islamit, e kësaj mirësie tek ne, e në vendet e ndryshme të botës, janë të shumta. Është e pëlqyeshme për besimtarin që këto fragmente çka ka ardhur në rrugë të saktë, me argumente të sakta, ti kujtoj disa herë. Pra ti kujtoj herë pas herë, me qëllim që të kujtoj sakrificën e të parëve tanë. Ne e deklarojmë haprazi se rruga jonë është rruga e selefus salih, të parëve tanë të dëvotshëm. Por, si gjithmonë, çdo deklarat duhet pasohet me vepra. Dhe pjesë e veprave është hulumtimi, studimi, leximi, përsëritja e sakrificave e mundimeve që dhanë të parët tanë. Dhe i pari i besimtarëve është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Të gjithë kemi dëgjuar, por ndoshta jo të gjithë i përsërisim herë pas herë, dhe na mungon vërjetimi i herë pas hershëm i këtyre sakrificave. Dhe si pasojë e kësaj, harrojmë se ashtu siç arriti tek ne kjo mirësi, ashtu siç ne jemi të obliguar të falenderojmë Allahun subhanahu wa taala se do të pyetemi për këtë mirësi, ashtu ne jemi njëkohësisht të obliguar ta vazhdojmë këtë mirësi në brezat që vijnë. Ta vazhdojmë këtë mirësi tek ata njerëz që kjo mirësi nuk ka arritur tek ata. Duke mos bërë diferencime e duke thënë se unë jam xhamat i thjeshtë, e se kjo punë është puna e hoxhallarve, dietarve dhe atyre që merren me këtë punë. Aq më keq kur vjen njeriu të argumentohet me ajet kuranor, aleikum anfusukum. Shikoni vetveten. Merr një fragment, e shkëput nga konteksti i tij, nga domethënia e tij ajeti apo argumenti, dhe shejtani ja shpjegon në formë të gabuar dhe devion me argument të keqkuptuar. Ka shumë njerëz që mjafton dhe unë falë namazin, agjeroj Ramazanin dhe kjo më mjafton. Nuk jemi në kontekstin duke e obliguar dikujt atë që Allahu Azza wa Jalla nuk ja ka obliguar. Por flasim për atë obligim që e kemi të gjithë, pa përjashtim, jemi të obliguar. Jemi të obliguar të punojmë për fejën Allahu subhanahu wa ta'ala. Jemi të obliguar të bëjmë sakrifica për hirë të Allahu subhanahu wa ta'ala që kjo fejë t'i shkoj atyre që nuk i ka arritur. Pa humbur kohë për këtë ligjërat, kam zgjedhur dy hadithe të gjatë që se i cili prej tyre tregon një fragment nga historia e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe të shokut të tij. Argumente të sakta që nuk ka dyshim në saktësinë e tyre. Ka transmetuar Ibn Hibbani në sahihun e tij. Nga Abdullah ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhuma, kala, kharaja Abu Bakrin radiallahu ta'ala anhu bil haqira. Thot Abdullah ibn Abbasi radiallahu ta'ala anhu, thot doli Abu Bakrin në drejt, kohë drejtë, vaba, e madhe doli, ile lë mësjid, për në gjamin. Fësemi abidhali ka Umar radiallahu ta'ala anhu, e dëgjoj këtë lajmë që doli në gjami të thot në kohë të reke është pisku i vapës, normalisht nuk është kohë që dilet,
E dhe gjoj të lajmë Omeri radiallahu të haramu dhe tha Ja Eba Bekr, ma e khrëgje ke hadhi i sa Thëtë Ebu Bekr, qëfar të bërë i ty të dalësht ti në këtë orë? Nuk është orë që dilet të të, është va Kale ma e khrëgje mi illa ma e gjithu min haqë il gjuaj I përgjit Ebu Bekr radiallahu të haramu duke i thënë Nuk me kanë thjerë mu nga shtëpia Vec se vështirësia që gjej nga uria Kishtë arritur uria kulmin e saj Shumë i uritur dhe kishtë dal nga shtëpia Kala, wa ana wallahi ma akhrajani ghajru Wallahi dhe mua nuk me kanë thjerë diçka tjetër Për vec se uria Dhe unë nga uria dole nga shtëpia Nuk, do të ishte uri e madhë që ndoshta nuk e kemi provuar atë lloj urie, sepse Allahu subhanahu wa taala përveç mirësisë së Islamit që na ka dhënë dhe mirësi të kësaj bote të shumta. Saqë rrallë të gjesh njerëz që vuajnë për ushqimin e tyre. Fa bainama huma kadhalika idh kharaja alayhima rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kur Ebu Bekri dhe Omer radiallahu ta'ala anhuma po qëndronin së bashku kur doli pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam dhe i tha Ma akhrajakuma hadhihi as-sa'a Çfarë gjë ju bëri ju të dini ju në këtë orë? Qala wallahi ma akhrajana illa ma najiduhu fi butunina min haqqil ju'i I than wallahi nuk në nëzori ne vetëm se ajo dhimje vështirësi që e gjem në barkun tonë dhe uria Kale e wa ana walladhi nafsi bjedi ma akhrajani gajruhu dhe unë pasha atë që nefsi im, shpirti im është në dorë ti pra u bëdu në Allahum subhanahu wa ta'ala pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ma akhrajani gajruhu nuk në nëzori diçka tjetër vetëm se uri Pejgamberi alayhi salatu wasalam zotëria i tërë njerëzimit më i dashur tek Allahu subhanahu wa taala dhe shokët e tij më të ngushtë më të mirë Ebu Bekri dhe Omer radhiyallahu taala anhuma përjetojnë të gjithë së bashku vështirësi Fëkuma, ngrihuni I thotë pegamej a lejë sëratu Se më qohën i dhe Do t'ikim Fëntalaku Fë eto u babë ebi Ejub el Ansari Radiallahu ta'ala anhu Dhe shkun të kështëpia E ebu Ejub el Ansari Radiallahu ta'ala anhu Wa kane ebu Ejub Jeddakhiru li Rasulillahi Sallallahu aleyhi wa sallam Ta'aman Ma Kane eulebe فأبطأ عليه يومئذ فلم يأتي لحينه فأطعمه لأهله أبو أيوب رضي الله تعالى عنه جثماني برقديس تقشين بيغمبي صلى الله عليه وسلم هذا الدين دوتر نوك إشت برد مندر رابزين فانطلق إلى نخله يعمل فيه ده كشت إيهور رب Pejgamberi kishte ikur Ebu Ejub El Ansari radiyallahu ta'ala anhu na falamma intaha ila al bab kharajat imra'atuhu fa qalat marhaban bi nabiyillah sallallahu alayhi wa sallam wa biman ma'ahu i thot mir se erdha o i dërguar e Allahu ti dhe ata që janë me ty qala laha rasulullah sallallahu alayhi wa sallam Fa ejna Ebu Ejub, i tha, e ku është Ebu Ejubi, ju përgjit që gruaja ti, duke thënë, semi Allahu ja'malu fi nakhlihi, pra e dëgjoj vetë Ebu Ejub, el Ansari, radiallahu ta'ala anhu, që erdi pejgamberi alayhi salatu wasallam, fa ja'a yashtaddu, pra erdi inzitur. Fa qala marhaban bi nabiyillahi wa bi man ma'ahu, sallallahu alayhi wasallam. I tha, mirë se erdhe, o i dërguar Allahu, ti dhe ata që janë së bashku me ty. Ja nëbi Allah, lejse bilhin e ledhi kun të të gjimu fi Dhe të ojë dërguar Allah Kjo nuk është një kohë që ti zakonisht vjen në dhe Pra, diçka ka ndodhur
فقال صلى الله عليه وسلم صدقت i tha pejgamberi alayhi salatu wasalam të drejtën the pra kjo nuk është koha që un vinë të قال فانطلق فقطع عتقا من النخل فيه من كل من التمر والرطب والبسل إجو أبو أيوب الأنصاري أوتين الدهك بهورما أسيلا كيشتة تجيثا دوير برا أهورما تبيكو شم باك ذات تبوتا أكبوتين الدهك ذي أصولي بيغمبير عليه الصلاة والسلام أبو بكر الدهونيك فقال صلى الله عليه وسلم ما أردت إلا هذا ألا جنيت لنا من تمره؟ فقال يا نبي الله أحببت أن تأكل من تمره ورطبه وبصله. أي كش كودون يده؟ بحمي عليه الصلاة والسلام مثلا. كش ما أردتش كيان تبيك ولا براس. كش بس تبوزش تجيت. إذا قلت دعوة الله دشروا يا شتى في هاش تدور تجيت أبرا. تهاش بريكوا تجيت. ولا اذبحن لك ما عهد ذا بروفيشن سايد شكاي سولي ابو ايوب رضي الله تعالى عنه بيغمبر عليه الصلاه والسلام ايتاس بروفيشن سايد اوندو ثير ديشكا تش يو تهاني قال ان ذبحت فلا تذبحن ذات دبر الناس تثير ديشكا مستر برا اتشكا يب تشوموس سبس كا دوت شيكو ديشكا تيتر اتيلا është më pak shpenzime. Fa eha dhe anakën, au gjedjen, fe dhe baha. Mori dhe thot një kec, anakën, au gjedjen, thot poshtë një viti, fe dhe baha, dhe e dheri. Wa kale li mra e ti, dhe i tha gruës e ti, e aqeni, wa khbizi, wa enti, a'lemu bil khubzi. Dhe pra, ka të bukër, dhe përgatit pra ushim. Fa eha dhe gjedje, fa të baha, hu wa shewa, wa shewa nisfa hu. Mori kecin, do të e gatoj, fëlemma adreket pa'am, a mudu i abejnë e jedi e nëbi sallallahu aleyhi wasallam, o ashabihi, kur përgatit ushimi dhe u vendos për para pejgamberit aleyhi sallatu wasallam, dhe shokët e ti, Ebu Bekrit dhe Umerit, radiallahu ta'ala, anhuma e gjmajin, e khadha min el gjedi, fe gjaalahu fi rrifin, mori një pjesë nga mishi i kecit dhe vendosin në një pjesë buke. Wa kale, ja Eba Ayyub, dhe i tha, o Ebu Ayyub, أبلغ بهذا فاطمة فإنها لم تصب مثل هذا منذ أيام. يثبت بيغمبر عليه الصلاة والسلام. وأبو أيوب مرسي كيو مرسي تبرا. دشكوتك فاطمة رضي الله تعالى عنها يبيا سايو نوكش وشير برا. بري ديساتينش. فذهب به أبو أيوب إلى فاطمة فلما أكلوا وشبعوا كل Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam pra ushqy bashkë me sahabët i tha pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam khubzun wa lahmun wa tamrun wa busrun wa rutabun wa dama'at 'aynahu walladhi nafsi bi yadihi in hadha huwa an-na'im alladhi tus'alun 'anhu yawm al-qiyamah ta pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam buk mish tamr busr rutab Temër, busër, rutab janë lojët e hurmëve si pas pjekuris që ka. Dhe këtu i lotuan sytë pejgamberit alaihi salatu wa selam dhe tha, pasha dhe që shpirti im është në dorën e ti, kjo është nga mirësia që Allahu subhanahu wa ta'ala dhe të mbysi ju për të ditën e gjykimit. Tha këpër e dhalika ala ashab. Shokët e pejgamberit alaihi salatu wa selam e bubekit e omeri e panë. Të rëmë, të vështirë të, pra të tjapëm logari për këtë ushqim që ne sot u ushqyëm. Fë kale bel idha asoktum një të lahadha, fë barabtum bi ejdikum fë kulu, bismillah, fë idha shëbihtum fë kulu, elhamdulillahi lëdhi hua ashba'na, wa an'am alejna wa afdala, fë inë hadha kefafun bi hadha. Kër sahabët e pejgamberit a.s. në panë të gjë të madhe, të vështirë, pa të të pytëm i përpresë si të të japim hapun kësa gjëje. Pejgamberi a.s. i tha, nëse ju realizoni diçka të ngjashme me këtë dhe me duar e juaja ushqeni për kësaj, fillimisht, thoni bismillah, e kur të ngobeni,
ثوني الحمد لله فلديمي تكون الله إتسلنا وشينا رأنقبر وأنعم علينا ذن ذاب قتي ذا مرسي نسيوت تثوني فا رأيوك أكين كرير أبليكيمي فلديمي داي الله سبحانه وتعالى فتا فلما نهى قال لي أبي أيوب كل أمريد بيغمبير عليه الصلاة والسلام إثاء أبو أيوب ائتنا غدا هذا ناصر تكون pra pejgamberi alayhi salatu wassalam donte ta shpërblente Ebu Ejubin. Se Rasuli alayhi salatu wassalam ka qenë nga sunet i tij se çdo kush që i bënte një të mirë, ja shpërblente pejgamberi alayhi salatu wassalam me të mirë. Wa kana la yati ahad ilayhi ma'rufan illa ahabba an yujazi. Çdo kush që i bënte mirë pejgamberi alayhi salatu wassalam, Rasuli sallallahu alayhi wassalam donte ja shpërblente atij. قال وإن أبا أيوب لم يسمع ذلك أبو أيوب نكد جويب تفياج تفياج عليه الصلاة والسلام فقال عمر رضي الله تعالى عنه إن النبي صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تأتيه غدا يا برسيدي فعلا أمير رضي الله تعالى عنه كويثل سبيغمبي عليه الصلاة والسلام تأردن تي تفيش نازل تتكوشتا فأتاه من الغد فأعطاه وليدة أردنة نازل إذا إذا نربيش فقال يا أبا أيوب إذا أو أبو أيوب استوصي بها خيرا ما يكتربيش مير را إكي نكودستري إذا كودستو برتا نفورما مات مير فإنا لم نرى إلا خيرا ما دامت عندنا سنة نكمي بار بريساي فتن سمير برتيس هايش تكنا فلما جاء بها أبو أيوب من عند رسول الله صلى الله عليه وسلم erdi Ebu Ejubi, e mori të robreshën, dhe shkoj të familja ti, tha, la e gjithu li vësia di Rasulillahi sallallahu aleyhi wasallam, khajran leha, min en o atikaha, fe atikaha. Këtë nuk gjej, në një formë më të mirë, që të kujdesëm për të, të qoj në vend, këshirën e pejgamberit aleyhi sallatu wasallam, vetër që unë të lirojët, dhe e liroj nga robrinë. Pejgamberi alayhi salatu wassalam, ku ishte fundi i hadithit të parë, është shembulli jonë më i lartë. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Ju keni të i dërguar Allahut Muhammedi sallallahu alayhi wasallam shembulli më të mirë. Dhe nga rasuli alayhi salatu wassalam, fjalët, veprat dhe fragmentet i jetës pejgamberit alayhi salatu wassalam duhet marrim si. Pa dyshim, asgjeri për i nesh nuk dyshon se kjo gjendje varfërie e gjitha ishte fi se bilila, ishte për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse e kishin lënë dynjan në shërbim të fesë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe imbanin vështirësit të cilat përballoheshin me to për hirtë Allahu subhanahu wa ta'ala. Ebu Hurejra radiallahu ta'ala anhu të regon në një hadith i cili ka lidhje edhe me hadithin e dy të cilin do të themi insha Allahu ta'ala ku janë quditë shumë njerës se si Ebu Hurejra radiallahu ta'ala anhu ka transmituar të pejgamberit alayhi salatu wassalam shumë hadithe dhe thot një lumunën një ala këtërëti në hadith. Shumë njërës në gjërtojmë, shumë hadith e të transmiton, pra a iman men, dhe të regon se ka qëndruar me pejgamberin alayhi salatu wassalam duke vendosur në bibarkun e ti gur për të larguar në djenjen dhe vështirësin që je kuria vetëm në kërkimin e dijes. Dhe gjarët e Ebu Hurejra radiallahu ta'ala anhu me këte janë të shumë. Transmeton Imam Bukhariu në sahihun e ti se Ebu Hurejra radiallahu ta'ala anhu ka thënë Allahu alladhi la ilaha illa hu. Pra betohet në Allahu subhanahu ta'ala që nuk ka të adhuruar tjetër përveç ti. In kuntu la a'tamidu bi kebidi ala ardhimin e gjurë.
Thot e vendosja në qindime thot në tokë, nga uria, pra bia për tokë. Në disa transmitime tha sa mendoni njerëzit se këte e ka kapur ndonjë smundje. Dhe kjo ishte nga uria. Wa in kuntu la ashuddu al-hajara ala batni min al-ju' vendose në bibarkun tim gurdhut e lidhja për të larguar urinë. ولقد قعدت يوما على طريقهم الذي يخرجون منه ايدي غوريا تشكيش اريدو نيتي ماسي بارون فالما برياس كجاميا لو رو كوها تشنيرز شكونين نو شتبي بر تنور دري فاستمر ابو بكر فسالته عن ايه من كتاب الله ما سالته الا ليشبعني فمر ولم يفعل قالوا ابو بكر رضي الله تعالى عنه ذيك شتبرني تويتي O e vetëm kam një pyetje për një ajet kuranor, më tërgo se si është shpjegimi këtij ajeti. Tërgo me Buhurena dhe nuk e pyet Ebu Bekrin, vetëm që duke shpresuar se më thot, hajde me mua tek shtëpia. Kaloi dhe nuk më thirri. Thumma marra Umar, fasa'aluhu an ayatin fi kitabillah. Më pas kaloi Umeri radiallahu ta'ala anhu dhe e pyet për një ajet kuranor e nuk e pyet atë. Për këta jetë vetëm që të më thotë, hajde me mu. Pra, thë marra më lemje falë, iku dhe u merit dhe nuk më thërinë. Thumë më marra bi Ebul Qasim. Më pas, këllon bejën bejën a.s. Fe të besëme hinë raani, sa më pa, busjeshi. Wa arafë ma fi nefsi, wa ma fi vëqni. E kuptoj se qëfar kisha dhe e pa në fëtyrën time se në qëfar gjendje isha. فمر ثم قال يا ابا هريره ماذا او ابو هريره قلت لبيك يا رسول الله يقول جي جاب او اي دغور الله بيتم عليه الصلاه والسلام كوبتوي ديال كثير الحق هايده ومضافه تبعته ايز بربار بيتم عليه الصلاه والسلام ده ابو هريره تكون سي باسو بيغامين عليه الصلاه والسلام فدخل فاستاذن فاذن لي يونس بي Pra, si të hapi rrugën se do vinin vura në shtëpi, dhe më pas më thërinë. Fëda khala, fë vëgjë dhe lebenen fi qadahi. Hyjë në shtëpi dhe gjeti qumësht. Dhe më tha, fë khala, dhe tha, min ejnë ha dhe lebenen. Nga është, nga ka ardhur i qumësht. Fë khalu, ahdahu leke, fulanën au fulanën. Këtëna e ka dhurur filani ose filani. Kale, ja e bahit. Më thot, o e buhurera, kur të lebejke a Rasulullah, ju përgjigj, gati pra, përgjigje, dhe i përgjimejt a lejë sëratu vësëram. Dhe kale, ilhaq, ila ehlë sufe, fedruhum li. Shko të këbanorët e sufës, pa. Ehlë sufe ishin fukarejt e muslimane që banorën në gjamin e përgjimejt a lejë sëratu vësëram. Shko të këta dhe thirit të gjithë. Ilhaq, ila ehlë sufe, fedruhum li. قال واهل الصفه اضياف الاسلام بنوج رين نجامي تشوش اهل الصفه يعني مش المسلمان وارف لا يقول على اهل ولا مال ولا على احد سكان اسفس لي استريم از اذا اتته صدقه بعث بها اليه قريت النبي عليه الصلاه والسلام دون صدقه يا درغونت اهل الصفه اتوجي بنون نجامي ولم يتناول منها شيء لانه ما اسجر Për isaj, dhe nëse i vite pejgamberit alayhi salatu wa salam në ndonjë durat, wa idha hadathu bardiye, arsalat ilayhim wa asaba minha wa ashrakahum fiha. Pra nëse vite tek pejgamberi alayhi salatu wa salam në ndonjë durat, merrte për isaj dhe i jepte të banorëve të Sufës, pra ahlu Sufë xhami. Fasa'ani dhalik, thot Ebu Huraira, merrti keq, ai ishte i uritur, dhe Qëfar më bërin një enë me qumës? Dhe më thot që shko dhe të rriti. Fë kultu u amaha dhe lebe në fi ahli sufë. Më ndoj me vete qëfar dhe për këtë qumësi të banorat që rrinë për në gjami ahli sufë. Këm të ahakka anë usibë min ha dhe lebe në shërbëtën e të kohë e biha. Thash, po marë një pjesë nga këtë qumësi, po e pijë dhe po forcohën. Fë idha gja u e mara një, fë kultu anë Ana o tim, dhe sigurisht që kur të vinë, dhe e muna i që të japë e pi. Ose akil khomi, akil në homë qurëpën, dhe aji që i jep tjerë me pi, pi një fundit. Halave, më keqë. O
وما عسى أن يبلغني من هذا اللبن نتفر مو تعيد إيش كذا كي شو مزوج بي ولن يكون من طاعة الله وطاعة رسوله بد إيش تدو مزدوش بده شاء تبين شاء الله لرسوله صلى الله عليه وسلم فأتيتهم فدعوتهم أرثت لي ثريدا فأقبلوا فاستأذنوا فأذن لهم أرثن لبيغمبي عليه الصلاة والسلام إفوضين نشتبي وأخذوا مجالسهم من البيت سيتسيري قولنا نفند نشتبي قال يا أبا هير متى أو أبو هريرة قلت لبيك يا رسول الله فأشبو أو يدلقوا الله قال خذ فأعطي ما يبي تجير فأخذت القدح فجعلت أعطيه الرجل فيشرب حتى يروى ثم يرد عليه القدح فأعطيه الرجل فيشرب حتى يروى أما هنا يا داش تباري ديسا بيو تطل مباروي بري بيريس مكثين تهي فتيدر اكشتو مرا ثم يرد عليه القدح حتى انتهيت إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقد روي القوم كلهم تيسا تقرد البيغمبي عليه الصلاة والسلام تجير بيرس كشمبير فأخذ القدح فوضعه على يدي أموري ده لنوس الدور راك تأينا فنظر إلي فتبسم مبا ذا جيش مبا بيغمبي عليه الصلاة والسلام تبس جيش فقال يا أبا هير مثل أو أبو هريرة قلت لبيك يا رسول الله فهو يدبه إلى الله قال بقيت أنا وأنت كم قد فتا مهندتي لا تدوس كم بي قلت صدقت يا رسول الله تدريت أنت هو يدبه إلى الله قال أقعد فاشرب قولوا لبي لبي قول أقعد فاشرب فقعدت فشربت أولى لبيبا فقال اشرب مثل بي فشربت بيبا برام فما زال يقول اشرب حتى قلت لا والذي بعثك بالحق ما أجد له مسلكا فشدو تبي رمي عليه الصلاة والسلام تقول نبي فشدو بي ما تقولش نبي إذا أن ده سيطاش لا والذي بعثك بالحق يا سكامون سي باشا تيجي تيت كدبوع من فرتينا ما أجد له مسلكا مو كم قد أتشعر قال فأريني ما ترقوه فأعطيته القدح يغاش أنا فحمد الله وسمى وشرب الفضل فلدل الله عز وجل ثاب بسم الله ذا بيو بيزن تكيش تجيب تو كمي يتنا بيغمبي عليه الصلاة والسلام يتنا صحابة أهل الصفة من دول شي كان جين بيتا ذي برسون فاتو شمسة كان معجزة يا مرقولي الله سبحانه وتعالى يا كذان محمد صلى الله عليه وسلم مرقولي تشوف جديا نارجمنت التساقط فور كتا نيرس تسيلت بيغمبي عليه الصلاة والسلام يدوكوي ويدوكات المدمين إيش نتا جه برشكات ودور عريتي إسلامي نفيني تون أنا شو مفيني تتير نبوت أي شو درمن نين دوني هير të bëjmë të llogari se se i cili për nesh ka një përgjësi në shoqërinë islame, se i cili për nesh duhet të mbuloj një pjesë shërbimi në shoqërinë islame. Dikush e ka mundësi me i folë tjerë, e ka dhënë Allahu Azza wa Jalla mundësi me i folë ka dije i fletë. Dikush ka mundësi me i shërby njerëz, me qenë person i cili i ecën të të përdurësh dhe me i kry me lena Allahut Azogjel halët jeshtë. Si që ka ardhur në hadithin e pejgamberit alejhi salatu vesselam, la an amshi fi akhi muslimin hatta afdiha, të ecin për të kryer hallin një vllaj musliman derisa unë t'ia kryej hallin atij, pra me lena Allahut subhanahu wa taala, është më e dashur se sa të bëj një etikaf në xhamin time një muaj. Dikush nuk e ka këtë mundësi me fjallën e mirë. Dikush nuk e ka këtë mundësi me një libër i adhuron dikujt, një kaset, një disk. Dikush nuk e ka këtë mundësi, ka mundësi të tjera, e ushen në të varfër, i thëret disa vlezër, organizohet, bëhet faktor në shoqërinë islame. Dhe çdo kush i cili merr përsipër një vepër, duhet ta çojë atë në fund dhe duhet ta përsosë atë. Njeriu i cili e vepron një vepër, është e pëlqyeshme ta përsosë,
ta kryej, ta marri për sipër dhe ta çojë atë në formën e duhur. Dhe duhet ta ndjejë se po i shërben fesë Allahu subhanahu wa taala. Nuk duhet të mendosh se kjo i takon dikujt tjetër, nuk më takon mua. Allahu subhanahu wa taala ka treguar në Kur'anin e Kerim thotë minel mu'minina rijal. Nga besimtarët dhe vetë për të parë, rijalu, burra, sadaku ma ahedu Allah alaihi. Ate që ka Allahu azza wa jalla ja kanë dhënë premtim, e kanë bajtë. O minhum men janë të dhëtë. Dhe prej tyre ka që presin të realizojnë atë që ka i kanë dhënë Allahu azza wa jalla premtim për të realizuar. O ma beddelu të bdira dhe nuk e kanë ndryshuar. Allahu azza wa jalla i ka cilësuar këta njerës, njerëzit më të zgjedhur, shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, rijalun la tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah wa an salah yakhafuna yawman tataqallabu fihi al-qulub wal absar. Yan bura që nuk i pengon ata as tretia e as shitberja nga përkujtimi i Allahu subhanahu wa taala nga falja e namazit dhënia zakatit i frizohen ditës që në të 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 kallëhu fihi l'kullubu vë l'absar. Lëkundëm në atë ditë, zemrat të shikimet nga frika dhe të merja saj ditë. Për shkat se kanë frika të ditë, këta bura, këta njërës, kanë qendruar të pale kunqë, të pale haqën, në shërbimin e festë Allah subhanu wa ta'ala dhe nuk i ka peguar asë tregtia e asë shqitblerja, pra asë gjërë nga dynjaja për të kujtuar Allah subhanu wa ta'ala dhe për qenë shërbëtor të kësaj fe. Është më rëndësishme të kujtojmë fragmentet e shërbimit që i kanë dhënë festë Allah subhanu wa ta'ala shokët e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ka pasur me sahabët e pejgamberit alayhi salatu wasalam që e kanë parë Rasulin sallallahu alaihi wasallam një ditë të vetë. Dhe ka pasur prej tyre që e kanë parë një fragment nga një ditë. Dhe jo më shumë. Por ka pasur nga ato sahabe, nëse do të shohim në historinë e tyre të gjithë, në historinë e tyre të mirë, por tregohen disa transmetime në librat e historisë ku fillet për sahabët e Rasulit sallallahu alaihi wasallam se e ka besuar Rasulin alaihi salatu wasallam njëri nga sahabët në Mekë kur akoma nuk kishte emigruar për në Medinë. E ka pasuar dhe e ka ndjekur me besim dhe më pas është kthyer në vendin e tij në Jemen. Pas shumë vitesh është këtyrë të pejgamberi a.s. kur ishte në Medine në kohën e luftës në Khajberi me 70 familje nga familjet e Jemenit besimtarë të gjithë. Ishte bërë këtë sebe për thimin e tyre. Cila ishte ajo cilësi? Mbi çfarë baze elementi kë njëri kër sahabi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam o radhiallahu ta'ala anhu Allahu qëmë iknaqë në të gjithë sahabat e pejgamberi alaihi sallallahu alaihi wasallam një ditë të vetme pra sinceriteti që kishte në zemën e tij e bëri të ishte çdo ditë, çdo natë pra vite ka luar nuk ju ftoft kjo ndjenjë për shërbimin e fesë. Nuk ishte e nevojshme që t'i rinte dikush në kokë dhe t'i thoshte atij që puno, shërbej fesë Allahut subhanahu wa taala, një ditë të vetme e pa pejgamberin alayhi salatu wa salam. Dhe i shërbej fesë Allahut subhanahu wa taala. Vite, mbi 10 vite. Ajo ndjenjë që ndroi te ky sahabi radhiyallahu taala anhu e bale kunçte, e bale uhaçme. Nuk ishte ndjenjë momentale, ishte bindje akide që kishte lidhur zemrën e tij në këtë akide, në këtë besim. Dhe punoi në shërbimin e fesë. Ndërsa, në të tani brez
pas brezi e me njerës të ndryshëm të punoj që njerësit ti distansoj nga shëshiria islam ti largoj nga përgjësit duke i dhanë se kjo është e vështirë kjo së është puna rohë kjo është puna e dikuj tjetë të gjithë ne kemi lezuar argumentet të shumëta për veprat të ndryshme fetare me të cilat ne adhurojmë Allahu subhanahu wa ta'ala kush e vepron të vepër i imanin wahtisaba si iman shpërblim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala pra iman me besim dhe Allahu subhanahu wa ta'ala wahtisaba duke shpresuar të Allahu subhanahu wa ta'ala shpërblim kjo është për ikhlas të ndjesh sinceritetin kur e vepron veprën të jesh me i sinqert në veprimin e kësaj vepre e ti lutesh Allahu subhanahu wa ta'ala të jesh shërbëtor i vazhdueshëm për vetë Allahu subhanahu wa ta'ala një person i vetëm të bëhet shkak për udhëzimin e tij je ti dhe ai që punoni për hyrjen tënde në xhennet me lejen Allahu subhanahu wa ta'ala pra ti dishon veprë po të jenë 2-3 më shumë të gjithë ne e shohim gjendjen e shoqërisë islame na shqetëson, na brengos Në mërzit, shfar bënë se i cili prej nesh në përmisimin e kësa gjendje? Tuhë të lecojnë historinë e pegamberit alejhi salatu vesselam. Historinë me argumentet të sakta, shfar ka ardhur me argumentet të sakta nga jeta e Muhammedi sallallahu alejhi vesselam dhe jeta e shokët të ti. Me qëllim që të marrë mësim nga historia pegamberit alejhi salatu vesselam. Dhe t'i vendosin këto mësime t'i zbatojnë në jetën tonë. Nëse të shkëputësh, dhe shvishesh nga përgjësit dhe shërbimi i kësaj feje, me arsyetime nga më ndryshme se nuk ke mundësi se kjo i takon dikujt tjetër, mundësit të cilat njeriu i ka janë të ndryshme. Jamën, punonë, fa kullun mu jese unë lima kulli kaleh. Se i cili do t'i lehtësohet për atë që ka është krijuar. Si që thash, mundësit janë ka më të ndryshme. Dhe ne duhet nga prekupoj gjendja e besimtarve, gjendja e shoqërisë islame në këtë kohë, dhe duhet ku lexojmë këto lajme nga jeta e sahabeve, nga jeta e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të nxitem, të jemi dhe ne si ata burra të cilët nuk i ka penguar tregtia, shitberja nga përkujtimi Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe çdo vepër që ta bëjmë të përmirësojmë niyetin, qëllimin e saj vepre, që Allahu subhanahu wa ta'ala të na japë sukses. Tu e përfundojmë mësimin me zotin subhanahu wa ta'ala, bihamdihi, shukran la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.